Mirë, do të flasim për lindjen e mesme, çfarë po kërkon të arrinë Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke ndërtuar këtë portë dhe një acarim të marrëdhënieve mes shtëpisë së bardhë dhe kryeministrit Benjamin Netanyahu, po kështu do të flasim edhe për Ukrainën, ku duket se sërish presidenti i Turqisë është i gatshëm të thrasë në tryezën e bisedimeve Ukrainën dhe Rusinë. Me mua në studio është Dritan Hoti, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, pedagog në Universitetin Mesdhetar. Dritan, mirë se erdhe. Kënaqësi Esmeralda, si prerë. Porti një simbolik apo një mesazh që po i çohet edhe Benjamin Netanyahu? Është simbolika e ndërlidhur me mesazhin pasi për herë të parë administrata Biden që ka qenë përkrase me palëkundur e Izraelit, si quajnë në anglisht vetë bypassing, po anashkalon një shtet aleat dhe po ndërton një port me objektiva të përfillta humanitare nisur nga situata e ngarkuar, pra në tren që në cilë ndodhet aktualisht, ndodhen popullësit palestinese, që do thot situata në ripin e Gazës edhe për ethti. Por kjo vjen pas një fjalimi që mbajti Biden, fjalimi përvicëm në Kongresin Amerikan, ku dy ishin ato që shtyllat përsa i përket politikës si jashme, qendja në Ukrainë, që ne do të flasim, edhe lindje mesme. Dhe u propozua një armpushim 6 javor, por me objektiv kryesor, në më thënë, lirimin e pengjeve, atyre pengjeve që ende që kanë ngelur, dhe qtensionimin e situatës ose de-dramatizimin e situatës në teren. Por Netanyahu nuk e pranoj, madje tund kartën e një ndërryrje toksore në Raifa, të cilës i kundërvjet fuqimisht Biden dhe administratë e ti, dhe në këto kushte ere partë një Shtetet e Bashkuara, për kundrejt anashkalojnë shtetin e Izraelit, duhet kuptuar mesazhi, pra strategjikisht, ose diplomatikisht, që është dhe një aleat i tyre dhe po instalojnë një port me synime humanitare në Gaza, pra me, dhe që duhet një itinerar me piknisje që nga Qipra deri në Gaza. Dhe Netanyahu, kjo një situatë ngjashme, analoge, për teleshikuesit tan ka qenë në vitin 2015. Analoge, po jo identike. Pasi kur administrata Obama aprovoi marrëveshjen 6+1 me Iranin për procesin e denuklearizimit, por lënien e një lloj, po të armët bërthamore, por lënien e një sasie të kontrolluar të atyre që quhen lëndëve që prodhojnë armë bërthamore për arsye civile, Netanyahu vetë u zhvendos në Washington dhe kërkoi përkrajen e republikanëve, por tani nuk po shkon, pasi jemi në një gjendje lufte, ndoshta humbje. Po, por nuk duhet harruar vetëm një gjë, nuk shkon Netanyahu, por shkon sfidanti Netanyahu, lideri i opozitës Benny Gantz. Të cilin e fton qëllimisht administrata Biden, ndërsa nëse do të shkonte Netanyahu, do të shkonte në gjirin e republikanëve, por nuk mund të shkoj pasi në Mar-a-Lago. Patjetër në Mar-a-Lago si shkoi Orban. Por nuk shkonin, as në Mar-a-Lago, pasi ne jemi në muajt e fundit të një fushate presidenciale, pra do të kemi zgjedhjet në Amerikë, fushata elektorale presidenciale, dhe ajo që quhet pjesa e majt, që ekziston, ideologjike në Amerikë, e cila në mënyrë pa kuptim e përfituron konflikti ndërmjet Izraelit dhe Palestinës dhe Hamasin si një rimishërim të proletariatit, të asaj që quhet shtresave sociale dhe Izraelit, mishërimi ose reflektimi i shtetit të egër kapitalist, ka ende sot në ditët tona, po që është një perceptim i gabuar, pasi ajo është një krizë ekzistenciale me përmbajtje territoriale, geopolitike dhe geofetare, ende, dhe me thënë, krau i majt i politikës, i elektoratit amerikan, ka ende vota, ata pozicionojnë dhe kanë votuar për demokratët dhe Bidenit i duhet që ta ndërlidhë qëndrimet e politikës jashme edhe me perceptimet e politikës brendshme. Për te politikës që fa ndodhë në Shtetet e Bashkuara, duket se edhe Izraelitet në një pjesë të konsideruashme janë kundër kësaj që fa ndodhë në Gaza. Ne kemi parë deklaratat të shumta që thonë që ne nuk mund të pranojmë që atë që na bëri ne Hitleri, t'ja bëjmë ne dikuj tjetër, ma di ka edhe protestat të shumta ndaj Netanyahut. Shiko, këte ka thënë, shumë e kapët shumë mirë, Esmeralda, këte ka thënë ministri jashtëm Lavrov, njëre artikuloj, ne njojmë shuan si një fenomen të mërshëm
të dhimbshëm dhe shumë dramatik të historisë, por nuk ju lejohet Izraeli ta përsërisë të njëjtën gjë përkundrejt popullsive palestineze. Por duhet kemi një gjë parasysh. Në pikpamjen time kjo është një lloj akmarrje. Meqense Izraeli është lidhur me atë psishen, anën psikologjike të elitës politike dhe ushtarake, duke përfshirë edhe Netanyahun. Kjo është një lloj akmarrje në një përmas shumë të gjerë. Nuk është një akt i menduar, genocidar, siç ka qenë Shoa dhe konference Wannsee në Gjermani, ku çdo etapë e saj ka qenë si një lloj kalendari eksterminimi. Ajo krahasimi ishte thjesht me vrasjet, me masakra që kanë ndodhur ndaj civilëve, nuk ka një piknisje që është data 7, mënyra si u sulmuan nga një aktor jo shtetror terrorist, pra i klasifikuar si terrorist nga shumica e vendeve, jo vetëm perëndimit, po dhe përtej perëndimit. E dyta, çfarë ndodhi që ishin viktima civile? Dhe treta, dhunimet seksuale që kanë pësuar. Pra, por për masat e kundër përgjigjes së Izraelit, pra duke nisur edhe nga jo që quhet, me qënë se situata është një bombë demografike, popullësit janë shumë djeshura, nuk lejojnë, pra ka marrë një dimension dramaciteti pas janë kanë vdekur fëmijë të moshuar, të pafajshëm. Pra, dhe në këtë logjik, pra ka një lloj bjerje të asaj që quhet solidariteti që ka gëzuar Izraelin perëndim në 7-8 dekadat e fundit, por nuk është një akt i paramenduar genocidar i përmasave të Shoas dhe mund ta përkufizojmë, pra jo si një akt genocidar në përputhshmëri ato që quhen normat e drejtës ndërkombëtare. Nëse ka një gjë të paktën që në retorikën publike duket se të gjitha vendet janë dakord, është krijimi i dy shteteve. Po. Shteti palestinez dhe shteti izraelit. Patjetër. Dhe do të ishte një gabim strategjik i Netanyahut dhe aty do të kishte shumë drejt do të ai postulati i Bidenit që domethënë shprehja e tij që është një lloj postulati. Dhe i menqur do të vërtetoj, do të provoj që Netanyahu dhe ajo mendje ngushtësie e tij po dëmtojnë në terma fatgjat shtetin e Izraelit. Pozitat e shtetit të Izraelit, pa një shtet palestinez, ne do të kishim, domethënë, jo rigjenerim, po një risistematizim të kordonit të ekstremizme, frontit rezistencës. Do të kishte një riciklim të Hamasit ose organizatave analoge, identike të Hamasit. Dhe Izraeli nuk do të kishte paqen, atë paqen ose ekulibrin e përhershëm të cilin e synon e më ton, rajoni do të ishte on ebullicion, thonë francezët, në një vlim të pasionëve të forta fetare, geopolitike, dhe nuk do të kishte as paqe individuale Izraeli, nuk do të kishte as paqe rajonale, por nuk do të kishte as paqe rajonale, po do të dëmtoj edhe një prirje, që ekspertë marrëdhënieve ndërkombëtare nuk e kanë vënë re, shtetet që kanë mbajtur flamurin e asaj që quhet ideologjisë nacionalisme arabe, si Egjipti, Katari, Arabia Saudite, janë bërë interlokutor ndërmjetës, pra janë aktor të brendshëm rajonal që kërkojnë ekulibrimin, balancimin e marrëdhënieve, dhe këto do të zhvisheshin nga mundësia që të ndërmjetësonin, pra për një riekulibrim, një ribalancim ose një pajtim, një pajtim në këtë rajon. Pra do të humbte Izraeli nga mos ekzistenca një shteti palestinez. E dyta, rajoni do të ishte në një vatër konfliktesh të përhershme. Jo vetëm do të radikalizoheshin marrëdhëniet dhe këto shtete që po luajnë rolin e mediatorit do ta kishin shumë të vështirë që të luani rolin e ndërmjetësit të interlokutorit. Prandaj është do të ishte mendje ngushtë nga ne Netanyahut me qëllim që domethënë ta fshinte totalisht atë opsionin e ekzistencës ose të shfaqjes së një shteti palestinez. Shteti palestinez duhet shfaqet dhe duhet t'i jepen garanci shqetësimeve të sigurisë. Pra këto garanci duhet t'i jepen Izraelit për sa i përket shqetësimeve të tija të sigurisë. Vim pak në Ukrainë, po ndalem në tre komponente të zhvillimeve atje. E para kemi fushatën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që me sa duket po dëmton edhe Ukrainën, për shkak se akoma republikanët në Kongres nuk po miratojnë ndihmën financiare për Ukrainën. Kemi
pro dhe kundër dërgimit të trupave ushtarake në Ukrainë, ku çuditërisht është Macron që mban flamurin, ndërkohë që ishte ai që thanë nuk duhet ta poshtrojmë Vladimir Putin, kemi dhe Erdogan që rikthehet në skenë si ndoshta ndërmjetësi deri tani më i besueshëm për shkak të pozitës dhe marrëdhënieve që kanë mbajtur me dy palët. Para një në Amerikë shumë mirë kapet. Po të shikojmë fjalimin e Bidenit, artikulimi kryesor i tij, pra dhe i pari, ishte lufta në Ukrainë. Ne nuk do të përkulemi, ne nuk do të heqim dorë nga përkraja jonë. Dhe ai e ndërlidh me situatën e brendshme me atë që quhet konceptualizimi i demokracisë amerikane, pasi nëse në vitet 20-30 ne kemi pas një version të izolacionizmit amerikan, i cili sërish për teleshikuesit tan është i ndryshëm me tendencat e izolacionizmit aktual, pasi në ato vite Amerika perceptohej si një shining star on a hill, si një hyll që shndrin mbi një kodër dhe duhet të qëndronte e distancuar, e baraz larguar nga ato që ishin implikimet ose perversionet e realpolitikës evropiane, por dhe ndërkombëtare. Aktualisht dialektika e izolacionizmit amerikan konsiston në një lloj qëndrimi, në një lloj qasje që nënkupton Amerika ka problemet brendshme, duhet vetë purifikuar dhe si rrëdhoi e kësaj, duhet distancohet nga konfliktet jashtë saj. Dhe Bideni vendosi theksin te lufta në Ukrainë, e cila do të shkonte dhe do të shërbente dhe mbrojtjes së interesave amerikane, si dhe rolit saj ekscepcionalizmit amerikan në shërbim të vlerave të demokracisë. Duhet kemi parasysh një gjë, Esmeralda. Ne po përjetojmë në një kohë kur gjithë ato që quhen frustrimet e brendshme të 3-4 shekujve të fundit janë neoperandorake. Turqia, Irani, mishërimi persis, perandorisë otomane, India, një version i ri i një lloj nacionalizmi fetar, Kina me një rikthim në një, jo një politikë kinocentrike, po me në përmjet proceseve taktike, geoekonomike, përshtrirë në influencës së saj. Pra, kemi disa pole që po shfaqen botë dhe perëndimi ekziston ende si një pol i cili mund të tund kartën e vlerave etiko-demokratike. Dhe Bideni, këtu e vendosi theksin, kjo ishte filozofia e fjalimit tin, lidhje edhe me krizën Ukrainë, por dhe me diplomacinë, me gjendjen e brendshme në Amerikë. Çfarë po kërkon Macroni, pse ka ndryshuar ky qëndrimi i Macronit, është konsultuar dhe me paraardhësit e tij, pra duket se e ka marrë disi më seriozisht se që dukën që në nisje të kësa iniciative. Shiko, Franca ka një tradit rusofilie ndryshe nga Gjermania dhe nga Britania e Madhe. Gjermania ka qenë shteti që e ka nxirë Rusin nga luftë e parë botërore, ka shkaktuar mbi 23 milion viktima luftë e dytë. Britania ka qenë konsistente që nga mezi shekullit 19 me atë që quhet Great Game, loja e madhe për të frenuar Rusin nga Azia Qendrore deri në Ballkan. Franca ka pas një tradit rusofilie dhe ka qenë e prirur që ajo politika e jashtme goliste ta ndante qëndrimin ideologjik ndaj Bashkimit Sovjetik për në lidhje ose krahasimisht me qëndrimin që duhej mbajt përkundrejt Rusisë historike. Macroni me deklaratat e tij të ditëve të fundit që diferencohen me deklaratat e tij të 10 muajve më parë, që il faut pas humilier la Russie, nuk duhet ta poshtrojmë Rusinë, po shkputet nga kjo tradite. Por ai e bën këtë, unë mendoj, për disa arsye dhe ndërto janë. E para njërë, Franca ka bindjen që mund të ketë një rol konceptual për një mbrojtje të Evropës. Dhe kjo bindje përforcohet edhe nga forca e saj bërthamore. Pra, dhe kështu kërkon ta smarkoj veten edhe nga Gjermania dhe nga Britania e Madhe. Ne jemi ende një lloj reference ose poli referus për mbrojtjen e sigurisë në Evropë. E dyta mund ketë të bëj me rolin që ka luajtur Rusia dekadën e fundit në Afrikë, sidomos nëpërmjet organizatës Wagner, ku janë dëmtuar interesat drejt për drejta franceze. Dhe kjo është edhe një lloj qëndrimi akmarës, po, të dy i Macronit për kundrejt Rusisë, por sugjerimi i tij për ndërkimin e trupave në teren, the troop of soul, që quhet frëngjisht, është disi jo racional, mund të dërgojnë forca trajnuse të cilat ekzistojnë ndërkohë. Edhe kjo është në kontekst, po mund të jetë ndoshta një strategjie, një paqje që ende nuk po duket që janë trupat franceze më pas që vendosen në rajonet e pushtuara për të krijuar një farë ndoshta siç ndodh në zonat në konflikt.
Putini nuk do të pranonte asnjë prezencë të pranit forcave perëndimore. E para e ka shumë të vështirë pasi duhet ta shqepi sërish kushtetutën e Federatës Ruse pasi ajo është amenduar. Po nuk është se ka problem Putini ta bëjë këtë. Po nuk e ka problem, por në për sa i përket perceptimit popullor. Ose mban aty edhe nuk e zbaton. Jo, do të ishte perceptoj si një hap pas me nuancat e disfatizmit e para, por nëse e pranon, po flasim në mënyrë hipotetike, Putini do të pranonte një prezencë të, domethënë ushtarake ose civile të që vinë nga shtetet e treta. Që si mund të ishin... Bëhet shumë komshë, mund të jetë Franca, më pas mund të bashkan gjitë dhe vëndet të tjera. Mund të ishte India, Afrika Jugut, Brazili, po jo forca perëndimore. Po një duhet jetë perëndimore, se paqja nuk mund të arrijet pa pasur edhe perëndimin brenda. Ai do t'i dyshonte që do të shërbenin si vatra spionazhi, pasi kështu është psishëja e tij. Edhe një koment fundi se jam në fund Turqia. Turqia mendon se Zelenski Erdogan. Edhe Zelenski, edhe takimet e jashtëpërfaqësueshme që ka pasur me Vladimir Putin, është i vetmi antar i NATO-s që e takon përveç Orbanit, po Orbani dihet se si i ka ato qasjet e veta. Mund ndoshta është prap po insistoj tek momenti duke parë edhe këtë lëvizjet e Zelenskit, Turqia mund të jetë... Zelenski shkoi në Turqi njëherë pasi ka një partneritet strategjik ushtarak me Turqinë dhe u diskutuan tre problematika kryesore. Problematika e parë kishte të bënte me sigurinë e lundrimit në detin e zi, e dyta kishte të bënte me dimensionin, po do vi me dimensionin e furnizimit të ushqimit, të ushqimeve në shkallë botërore dhe treta kishte për propozimin e bërë nga Erdoani që ne mund ndërmjetësojmë dhe Turqia është në nivelet e ende të përçimit, të transmetimit të mesazheve aktualisht, por nuk kemi ardhur ende në atë stadin që mund të materializohet diçka. Zelenski i ripërsëriti qendrimet e tij intransigjente, tërheqje të forcave ruse nga territori i Ukrainës, njëjë e integriteti dhe mandej ne futemi në kërkesat maksimaliste bëhen gjithmonë derisa ulesh në tryezë. Nga mënyra se si për të arritur të mesmen. Nga mënyra se si është konturuar Turqia Erdoganit si një fuqi gjithnjë më shumë independente, por duke qenë anëtare NATO-s, por duke pas edhe disa aksese ose marrëdhënie të posaçme me vende ndryshme në nivel rajonal dhe global, është një vend i përshtatshëm për të luajtur ose për të ngjitur sërish në nivelin e interlokutorit ndërmjetësit ose mediatorit në këtë krizë dhe kjo ka një lloj duhet i atribuar një lloj merite pra Erdoganit dhe politikës të tij të jashtme. Pra në këndvështrimin realist, në interpretimin realist të kësaj problematike. Falenderoj shumë, Dita. Kënaqësi si për erës, Merald. Mirë, duhet ndalem.